Tani, si mos ta përsëris unë që Lulzimi i merr shifrat si balonë tauke, kur Lulzimi del këtu dhe si provë në favor të zonjës Tabaku, lexon raportin e Transparency International në 2016-ën, apo jo, 2016-ën, apo jo, zonja Tabaku, në 2016-ën, ose pastaj është prapë problemi i Lulzimit me numrat, por raporti është i 2016-ës dhe zonja Tabaku deklaratën për të cilën është paditur e ka bërë në tetor të 2018-ës. Lulzim. Se ti the po punon fort që të më rrëzosh mua. Minimumi i punës, jo i punës fort, po i punës që bën një drejtues, se të them lider i bie të shpërdoroj konceptin, është që pregatitet para se të flasi. Dhe nuk rri si në kafe, duke zgjatur veshin nga njëra anë, veshin nga ana tjetër, që t'i japin ushqimin që të dali pastaj edhe ta jashtë ekspozoj këtu. Nga ana tjetër the, shteti ka filluar të paguajë Beketin. Po ku, për shembull, si, Lulzim? Se unë e kuptoj pse e thua. E kuptoj pse e thua, sepse kërkon të hysh aty ku ti nuk ke për të hyrë dot kurrë. Në mendje dhe në zemrat e shqiptarëve. Madje edhe aty ku të futën të tjerët, prapë të tjerët po të nxjerrin. Sepse shqiptarët, të cilëve ti këtu qan hallin, kanë një cilësi të jashtëzakonshme në raport me shumë popuj të tjerë për arsye të historisë së tyre, për arsye të kaluarës së tyre, që nuk u ha qeni shkopin, Lulzim. E jo më t'u haj lepuri. Shqiptarët e kanë politikën sport kombëtar. Dhe në këtë lloj sporti i ndjejnë lojtarët me hund. Nuk ka nevojë fare që të rrinë gjatë, e ndjejnë me hund se kush e ka me të vërtetë dhe kush bën sikur. Askund nuk po paguhet Beketi, Lulzim. Askund. Fole për një tjetër që paska fituar një arbitrazh dhe the thonë se, po si mund dali një drejtues i partisë që synon të drejtojë një vend tërë në foltoren e parlamentit dhe para popullit thot thonë se, thonë se. Po këtë kush ta tha këtë? Se këtë nuk e ke nga ata që ke në krah majtës dhe djathtës. Ata përpiqen të shkretët, po ti kaq mban. Sa është distanca nga aty këtu, edhe ato që ti thon aty, ty të bien rrugës, edhe del këtu, edhe pastaj rrotullon pllakën e gramafonit. Tani, për t'u kthyer tek arsyeja pse u krijua kjo Erdhe këtu, fole për një usta. Ma referove mua ustain. Po në fakt, ai është ustai yt, dhe që ai mbetet ustai yt, dhe ti je thjesht një çirak i tij. E tregon fakti që ndryshe nga ustai që e bënte me iPad këtë komunikimin me popullin me mikrofon, ti e bëre me një iPhone. Kështu do jetë edhe partia juaj vitin tjetër, iPadi dhe iPhone-i. Ty iPhone-i do të mbetet, besoj, shpresoj, uroj. E di pse? Për të njëjtën arsye që ta kam thënë dhe rithënë dhe stërthënë. Sepse po qe puna për të zgjedhur midis dy të këqijave, njerëzit zgjedhin origjinalin, nuk zgjedhin kopjen. Do shkojmë me origjinalin, jo me kopjen. Se ajo që bëre ti këtu, ndryshonte vetëm zëri, për mua që ju shoh nga mbrapa, ndryshonte statura, nga flokët nga mbrapa duken njësoj me thënë drejtën, se për shkak të asaj të hedhurës përpjetë që keni përpara, por fjalori sadist, kriminelët me të cilët ti ke ngrënë janë nën dhe, merr qetësues para se të vish në sallë. Po ku e di ti që marr qetësues para se të vish në sallë, për shembull? Nga e di? E ke dëgjuar nga ustai? E ke dëgjuar nga ustai? Të janë vrarë ortakët me antitank kur drejtoje Bashkinë e Tiranës. Po ku e di ti? E ke dëgjuar nga ustai? E të tjera, e të tjera, me radhë, njësoj si ustai, por me ndryshim, që nuk je ustai. Je një as kopje jo. Je një njeri që ke marrë përsipër të bësh atë që as nuk të takon, që flet për familje dhe për edukatë familjare, nuk të takon. As nuk ka lidhje me gjithë historinë tënde deri kur takove ustain. Fare, s'ka lidhje. As nuk ka të bëj fare me atë që ti e quan formimi yt i lartë në Hollandë. Se nuk ka njeri që formohet lartë në Hollandë dhe vjen zhytet këtu te poshtë edhe përfundon në një imitacion të atij ustait. Nuk ka, nuk ndodh. Dhe the që mjafton ti kish qëndruar këtij në një rreze 50 cm për ta kuptuar se sa i dhunshëm është. Po ti ke qëndruar me mua Lulzim nja 6 orë në atë rreze, të kam dhunuar gjë unë ty. Kemi qenë bashkë 6 orë. Kemi kaluar shumë mirë. Apo jo? Çfarë të bëra unë ty aty? Me që ti që nge njeriu që e di që kush rri afër meje 50 cm dhunohet, tani o ty unë të kam dhunuar, kur kemi qenë bashkë, ti duhet ta thuash këtu, që të ndahet përfundimisht ky popull nga një dhunues si puna ime, se nuk mund të jesh tash një i dhunuar që hesht. Ke detyrë ta thuash, ose pastaj duhet përsëri t'i thrasësh mendjes se këtë ta ka thënë ustai. Dhe kush usta? Ai që ti the më ka thënë një demokrat, dhe në fakt atë nuk ta ka thënë një demokrat, ta ka thënë dikush tjetër, që unë e njoh edhe ti e njeh, edhe që e ke pasur 50 cm afër, që duhet ta kesh përballë që ta njohësh. E pra Lulzim, atë unë e kam pasur përballë 30 vjet. Dhe pse e njoh atë shumë mirë, kopjen e tij e njoh 1 kilometër larg. Dhe ma kujton në çdo fjalë që thua, por më dëshpron. Realisht më dëshpron. Më dëshpron që e ul veten në nivelin përtej zhës, duke përdorur fjalorin më të ulët. Tani, të kthehem dhe tek ajo që dole këtu dhe i the bile si një fëmijë që shikon çeftas porno, i thoshe t'ja u bëj dhe një herë, t'ja u bëj dhe një herë, harrove që parlamentin Lulzim e ndjekin të gjitha moshat? E harrove këtë? Ku është ky kujdesi yt për njerëzit? Po kujdesi yt për të gjitha zonjat këtu, ku ishte në këtë rast? Ai është komunikimi im. Patjetër. Unë nuk jam as i rënë nga qielli, as i zgjedhur për papë këtu. Po nëse këtu ka një burrë që do çohet të më thotë që asnjëherë në jetën e tij, në një komunikim privat, nuk e ka parë gjuhën t'i shkasë në atë fjalë që unë përmenda. Atëherë, le të çohet. Çohu ti i pari. Çohu këtu dhe thuaje që kurrë në jetën tënde, në një komunikim privat me dikë, ty nuk të ka shkarë gjuha tek një fjalë që ti kujton, njësoj siç kujtonit kur më nxorët fotografitë lakuriq që do t'i bënin shqiptarët të më kthenin kurrizin. M'i afruat më shumë. Pse? Se nuk janë budallej. Nuk i bëni dot për budallej. Dhe ti kujton se duke nxjerrë këtu atë përgjim, sa ishte një përgjim, të një komunikimi privat, ndërkohë që unë këtu flas për komunikim publik, s'flas për të arritur në pikën që në komunikimin privat ne të gjithë të jemi në gjendje që në asnjë moment mos ta humbim toruan. Nëse ti e ke arritur dhe këtë, dhe as kur je vetëm, kur je vetëm jo, se kur je vetëm ti fle, nuk zihesh ndonjëherë me veten, siç zihem unë më shumë se sa me të gjithë tjerët, je krejt unikal dhe i papërsëritshëm në historinë jo të shqiptarëve, po të qenieve njerëzore. Dhe pa pikën e përgjegjësisë, pa pikën e përgjegjshmërisë, pa pikën e turpit, del këtu, vë në mikrofon një përgjim të një komunikimi privat. Duke praktikisht treguar se s'bëjmë përshtypje fare ty, se sa ja u prek ndjenjat gjithë këtyre grave që janë këtu, të cilat dje me demek i mbrojte duke sulmuar gratë tjera. Po përsëri nuk je ti, nuk e bën ti, sepse ti nuk je vetja. Ti je thjesht shëmbëlltyra e krijuar nga ustai. Dhe po nuk u ndave nga ajo shëmbëlltyrë, dhe po nuk gjete rrugën se si të bësh këtë punë që bën, duke më sfiduar mua, duke na sfiduar ne, bashkë me kolegët e tu, ashtu siç sfidohen kundërshtarët në politikë dhe jo duke u gdhirë, duke ngrysur në majë gjuhë, Edi Rama është armiku ynë i përbashkët. Po çfarë armiku? Si armiku? Ustain tënd unë nuk e kam pas ndonjëherë mik. Po ke dëgjuar ndonjëherë ma gjej që unë të them është armiku ynë i përbashkët? Armiku ynë i përbashkët, jo. Jo, nuk është metaforë. Armiku ynë i përbashkët nuk është metaforë. Është një nga ato strapallat e enverizmit që ustait i kanë mbetur nga e shkuara dhe pastaj i ka injektuar tek ju. Se më ka bërë përshtypje edhe një gjë tjetër, nuk po përmend emrin këtu, s'duhet bëj replikë me dikë prej jush, që i ka ikur, i ka ikur pentagramit ustait, edhe duket goxha mirë kur flet, goxha mirë kur lufton, goxha mirë kur argumenton. Është çështje e mikroçipit. Lulzim, hiq mikroçipin. Hiq mikroçipin se na turprove të gjithëve me këtë që fole sot. Na turprove të gjithëve me këtë që fole sot. Fole për fjalor banal. Për cilin fjalor banal e ke fjalën? Për cilin? Ku? Për përgjime? Për çfarë? Kujtova se do dalë do them s'jam unë. Ajo ka kohë që është nxjerrë dhe në mos gabohem është nxjerrë nga një media që Ka futur personin që ka telefonuar dhe që sot, në mos gabohem, jeni duke e çuar nëpër gjykata ju. Mos gabohem. Keni hap gjyqe. Po në fakt po hapni gjyqe me vetveten, sepse jeni në një luftë hijesh, jeni hijet njëri-tjetrit. Dhe ka filluar një luftë hijesh aty ndërkohë që natyrisht përpjekja e hijeve për dalë në dritë është përpjekje normale, por sot për sot aty jeni të gjithë ju si hijet që duan të dalin në diell, ndërkohë që ka 30 vjet që përvëlohen nga ai diell. Hiqeni atë diell nga mendja, nga gjuha, nga mënyra e të ndjekurit të rrugës së arsyes dhe pastaj hajde bëni këtu debat. Nuk po zgjatem më tutje me ato që the për buxhetin, jo po këto, jo po ato, se ti je i madh fare, nisesh nga të paqena edhe ndërton prralla. Thua që po paguhen lekët e Beketit, tani ato lekët ne do ju jepnim juve, thua që po ju jepen lekët atyre, ne do ju jepim juve, një çorodi e tëra që nuk ja vlen. Nuk ja vlen. Unë të falenderoj për gjithë fyerjet edhe sharjet e tua, jo metaforike, të drejtpërdrejta. Dhe ndihem vërtet keq për ty. Ndihem vërtet keq që duhet të jem këtu bashkë me kolegët e mi. Edhe duhet të jemi pjesë e tërës, sepse e kam thënë dhe dikur tjetër, kush fle me qenin, ngrihet me morra. Dhe kjo është ajo që i ndodh për fat keq. Kjo është ajo që i ndodh për fat keq hera herës dhe i ka ndodhur gjithmonë herë pas here kësaj partie këtu për shkak të bashkëjetesës në këtë sallë me këtë partinë këtu, që na ka tërhequr historikisht në ekzaktësisht atë lloj në ekzaktësisht atë lloj balte. Zoti Bardhi, mos ndërhyni nga vendi. Shijen e cilës sapo keni filluar ta ndjeni, ekzaktësisht në atë lloj balte, për të cilën sapo keni filluar të ndjeni se sa e ulët, sa e poshtër, sa e ndyrë është. Tani që po e provoni vetë, tani që po ju kthehet juve, dhe për cilën tani po shkoni edhe nëpër gjyqe. Paçi fat me gjyqet, dhe sot në fakt për të ardhur këtu mora fashikullin e zonjës Tabaku, nuk mora fashikullin e Lulzimit, se ka dhe Lulzimi një gjyq të humbur me mua, nuk e mora atë, nuk mora as fashikullin e ustait, se ka dhe ai gjyq të humbur me mua, por çfarë i bashkon të gjithë ata fashikuj? Çfarë i bashkon? I bashkon një gjë, të gjitha bashkë, që nga ai që Lulzimi e quan ustai im, kjo është më kryevepra, ustai im, që nga ai ustai deri tek gjenerata e këtyre të Hollandës dhe nuk e di ku ishte ajo sfera tjetër e lartë akademike ku kishte studiuar zonja Tabaku, i bashkon ekzaktësisht ajo të cilën tani sapo keni filluar ta provoni. Mirë po, problemi është që, problemi është jo, problemi është që ndërkohë që e provoni, vazhdoni dhe bëni të njëjtën gjë me ne përsëri. Bëjeni, për ne s'ka asnjë problem. Sepse ju thash, sa herë dilni këtu dhe përsërisni atë lloj fjalori, aq herë ju kujtoni shqiptarëve që humsa jeni, humsa do jeni, humsa keni qenë. Por ajo për cilën unë shqetësohem, me që më pyete për çfarë shqetësohem, është ajo pjesa tjetër. Pjesa që ka të bëjë me faktin që ata që dëgjojnë, Nuk thonë këta dhe pastaj ne të tjerët s'ka problem, por ju kujtohet edhe shprehja kush fle me qenin gdhihet me morra. Ky është problemi. Dhe e keni të mundur, e keni të mundur që ta çlironi këtë parlament, e keni të mundur që ta çlironi këtë politikë, e keni të mundur. E keni të mundur që ta çlironi këtë shoqëri nga makthi i këtyre seancave, ku mund të thoni të gjitha çfarë të doni, mund të përdorni të gjitha ngjyrat e gjuhës shqipe si të doni, por ku nuk keni pse bëheni bishti i ustait, siç keni qenë tërë jetën tuaj në atë parti dhe siç tani që doni të bëni sikur s'jeni, ua kujtoni njerëzve që jeni thjesht dhe vetëm bishti i tij. Por siç thoshte ai votuesi juaj, edhe i bashkëdeputetit tim nga Durrësi, bishti i shtrembër, i shtrembër mbetet.